Një mbëdhjet kontrata janë firmosur me negocim pashpalje para prake, ku në fokus do të kenë në rindërtimin e banesave të dëmtuara nga tërmeti si dhe institucioneve të dëmtuara. Në total, shuma e marveshjeve shkon në 558 milion, e 919.530 lek. Në buletinin e prokurorimeve publike bëhet e ditur se Universiteti Tiranës ka akorduar 3.462.000 lek për riparime në godinën e universitetit ndërsa në godinën e fakultetit geologi minjera janë dhënë 4.955.000 lekë, marveshje këto të shpalura me kompanit që do të kryojnë punimet. Ministria e mbrojtjes me negocim ka dhënë tre kontrata për mbikqyrien e punimeve në banesat në Duras, Shia, Kavaj dhe Rogozhin. Vlera totale shkonë në 4.574.258 lekë, sa i përket ndërhyrjeve në punime po ashtu janë 4 kontrata rreth 120 milion lek janë dhënë për ndërhyrje në Durrës, ku fituesi tashmë është shpallur. 157 milion lek do të marrë kompania që kanë nënshkruar për banesat në Durrës dhe Shijak. 157.510.000 lek është një tjetër kontratë që përfshin banesat vetëm në Shijak dhe 111 milion lek për ndërhyrjet në Rogozhin. Si pas të dënave zyrtare, kontratat filestare janë lidhur në përfundim të zhvillimit të një procedure me mjetë elektronika.